edhe t'jep, sepse jemi transparent. Jemi transparent. Edhe s'kem shumë më shqip. E ti tash, qatë transparentës teme munohesh me ma e, kesh përdorë. Thu po bëni hile, sepse na dhe që tash kemi qurë rëgullisht, po harroni që publiku sa ma shumë që zgatlu e aktivizohet ma shumë. Që kjo është rrëdhë vota dhe? Tash, tema tjetër, se ka shumë tema, ardis, ko me ta marrë në ashtë e gjysorë në sonë të vishë vetëm, po. Okay. A ka mundësi se cili banor një herë me më kalëzu, pse duhesh me e fitu ti? Qka ki kalëzu ti në shpi? Se cili? Ajde, po fillojmë nga kadria. Me plot bindje, sigur duhi me folë. Me thonë, unë e mëjtëj, sepse kom bëhë qëta, e mëjtëj. Duhen me më votu njështë. Kadre? Baba Valon, prej anës teme njëherë, kur se kom thonë që du me fitu vendin e parë? Pse duhesh me fitu? Kur se ki thonë, okej, okay, pse duhesh me fitu ti? Pse duhesh ti? Sha ki bo ti për shpi? Që duhet me t'u vlerësu? Nashta, i sinqerë, po, respektushëm, po, di me majtë shoqninë, me tradhtia s'di, nashta, kjo që e kom shpirtin e bardhë, nashta kjo pjesë. Që e qetë edhe ki shpirtin e bardhë, a mjafton kjo me qenë të fitusë? Me t'kallëzu tash drejtë, mendimi jem, jo. Jo, okej, okay, shumë bukur. Pse duhen me menu, nuk jam ka thonë për tut, mëse kesh kupto, se të njëjtën pyetje do t'ju bëj tjerëve. Pse duhen me menu tut, që ti duhesh me fitu? Qëfse veç i kash ki kalzu në shpia dhe ku ka pa mjaftushme? Qysh edhe njerë më falë? Pse të tjertë, jashtë shpis, duhen me menu që me pa tjetër duhesh me fitu ti, nëse kjo, ti vetë po mendon që është e pa mjaftushme për me bindë publikun me qenë fitus. Se di me pa valon, unë edhe ashtu këm ardhë. Sepse kanë qef, jo ta shpytjen jem të ta bo për tut, për misht, shok, familjar, dhe? Komunitetin, qytetin, shtetin. Që Marcel, dhe? Pse ti duesh me fitu? Po sepse normal tash pse unë duhet me fitu, nuk është të thonëm që unë duhet me fitu. Amo, mëre të ti, se ti, ju i një të folë tash, se ka orë fumi, leni tash se mo kalkulimet. O, leni kalkulimet, nuk është të thone, ju i një tënë tu luftu për shmim të parë tash. Po, po. Pse ti duhesh me fitu? Po sepse në është edhe për gabimeve të mija, unë e kam su edhe për gabimeve të mija, jam gjyku shumë këtë anë, edhe me banorë, ti kam duru, do më tha jam që 4 mujë këtu, ma jena kam posë edhe unë e durim shumë. Se di, unë e kam folë gjithmonë drejt, nuk është që unë e kam lujt në i lojnë që ose mu dikush më ka thënë banë qëta unë e kam bo dhe nuk është që unë e kam lujt.